Opozita në Kosovë ka hedhur sërish akuzat të forta ndaj qeverisë për përkeqësimin e situatës epidemiologjike në vend. Nën kryetari Komisionit për Shëndetësi, Arment Zemaj, duke vënë në duke shifrat shqetësuese të rasteve pozitive me COVID-19, akuzoi ministrin Arben Vitia se ka neglizhuar pandeminë. Menaxhimi i distribuimit të dobët të vaksinave, humbja e numrit të konsiderueshëm apo gjujtja e tyre, gjitha këto janë tregu që qeveria ka qenë neglizhente në këtë drejtim dhe nuk e ka vendosur një ndër prioritetet e veçanta apo ekzekutive, ashtu si që i ka paracit. Mendoj që ministri e ka për obligim, por e ka dhe borx moral që të vi para komisionit dhe të deklaroj se pse ka deri te kjo gjendje. Ndërkohë, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Bekim Haxhiu, hodhi dyshime se ka pasur manipulime të numrit të rasteve të vdekjeve, ndërsa kërkoi dorëheqjen e ministrit të shëndetësisë. Kosova renditet me vdekshmërinë më të lartë në botë për 1 milion banor dhe jemi ndër vendet me vaksinimin më të ulët në botë. Nuk ka pas asnjë veprim, as reagim të institucioneve përgjegjëse sa i përket këtij angazhimi. Shiqojeni, kjo është lakorja e rritjes rasteve aktive gjatë kësaj periudhe kohore as të veprim. Ndërkohë, deputetët e lëvizjes vetë vendosje mbrojtën qeverinë duke u justifikuar me faktin se situata e pandemisë është e vështirë në të gjithë botën.